Kryeministri i Kosovës Albin Kurti tha të martën se shtetet dhe bashkuara janë në kontakt me Bruxelin për gjetjen një zgjidhje për situatën në veriun e Kosovës, pasi natën vona ju pajtua me kërkesën amerikane për një shtyrje 48 orëshe të zbatimit të vendimit për përdorimin e targave të makinave të lëshuara nga Serbia. Kërkesa e ambasadorit amerikan në Prishtinë Jeff Hovenier pasoi dështimin e djeshëm të Kosovës dhe Serbisë për të pajtuar rreth kësaj çështje në Bruxel. Dhe ta shtetet e bashkuara të Amerikës i duan 48 orë që parafrimi i djeshëm të mund të shndërrohet në dakordim sot ose nesër, po i bëjmë përpjekjet maksimale. Unë nuk mendoj që jemi në orët kur duhet të flasim për shtyrje të reja, duhet të flasim për intensitet maksimal në mënyrë që brenda 48 orëve ta kemi marrveshjen siç e synuam në Bruxelles, duke mos u kufizuar tek çështjet si puna e targave. Kryeministri Kurti tha se që nga përfundimi i takimit të djeshëm nuk ka pasur më kontakt me zyrtarët evropian, ndërsa e kritikoi sërish shefin e politikës jashtme Jose Borrell për siç tha braktisjen e propozimit të Bashkimit Evropian. Me 1 nëntor, qeveria Kosovës filloi zbatimin shkall-shkall të vendimit për konvertimin e targave të makinave të lëshuara nga Serbia me gjithësirët e shteteve të bashkuara dhe Bashkimit Evropian për shtyrjen e afatit. Punonjësit serbu të rrëshën nga të gjitha institucionet vendase më 4 nëntor. Si pas vendimit të qeverisë ishte paraparë që nga sot të filloi periudhja e gjobitjes së atyre që nuk i kanë konvertuar targat e makinave, një proces ky që është shtyrë për të enten nëse nuk arrihet një marrëveshje. Shefi politikës jashtme të Bashkimit Evropian, Jose Borrell, tha pas takimit të SHN-s se të dy udhëhecit kanë përgjegjësim për të shtensionuar situatën, por se të dyja palët kanë treguar mungesë respekti për detyrimet e tyre ligjore ndërkombëtare. And I have to say this go particularly for Kosovo. Kjo vlen posaçërisht për Kosovën dhe kjo dërgon një sinjal negativ, tha zoti Borrell, i cili u kritikua në Prishtinë për çështje të njashme. Ambasadori amerikan në Beograd Christopher Hill tha sot pas një takimi me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić se Shtetet e Bashkuara e çmojnë atë që po bën Bashkimi Evropian, ndërsa i kërkoi presidentit serb që të vazhdojë siç ta angazhimin e tij konstruktiv në proces. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha përmes një video mesazhi se ka kërkuar nga përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës që të ruajnë paqen dhe qëndrueshmërinë. Zyrtar politik të serbëve në veriun e Kosovës që tashmë kanë braktisur vendet e punës me përkrajin e Beogradit, paralajmëruan protesta kundër vendimeve të qeverisë qendrore në Prishtinë. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.